Topi i ftuar në emisionin kjo javë në News 24, ka komentuar situatën në Partinë Demokratike dhe grupin e Rithemelimit. Kur u pyet nëse Gazmend Bardhi mund të jetë pasardhës i Sali Berishës në grupin e Rithemelimit, Topi u shpreh se Bardhi është në kryetar dhe kryetar grupi me bekimin e Berishës. Shoh një lloj protagonizmi të rritur, që ky lloj protagonizmi nuk vjen rastësisht. Pra nuk vjen sepse desh ai të jetë protagonist. Por këtë rol, me ç'duket, ja ka dhënë formacioni politik, sepse është nënkryetar dhe kryetar grupi, dhe kjo është me bekimin e Berishës, absolutisht. Para i sa unë e njoh, sigurisht që kërkon që dikush ta ushtrojë të rol, por kurse si ai të dalë nga loja. Duke komentuar pjesëmarrjen e tij në një tryezë për kodin zgjedhor të thirrur nga Lulzim Basha pak ditë më parë, Bamir Topi tha se kishte marrë pjesë në atë tryezë si ish president. Unë kisha një ftesë për një tryezë që merresh specifikisht me çështjet zgjedhore. Natyrisht respektova ftesën e zotit Basha. Sqarova shumë mirë statusin tim. Thash në mënyrë eksplicite që nuk jam pjesë asnjë partie, visi ish president. Kur them që kam përcaktuar qartë statusin tim, madje jam në koherencë të plot duke aprovuar që nëse zoti Basha kam thonë edhe një vit përpara, edhe një vit gjysë përpara, do të ndryshoj mënyrën e interpretimit të rolit ti, pa dyshim do ta mbështes. Mu nuk më interesojnë individët, absolutisht. Unë gjithmonë kam folur për institucione. Ish presidenti Topi kritikoi opozitën për reagim të dobët ndaj kësaj qeverie, që sipas tij ka aq shumë skandale, ndërsa duke komentuar arrestimet e zyrtarëve dhe ish zyrtarëve në Bashkinë e Tiranës, ai theksoi se ka presion politik ndaj SPAK-ut. Sipas ish krejut të shtetit, janë të gjithë të përfshirë në korrupsion, që nga pushteti qendror tek ai vendor dhe opozita.